Sim, já não, tá? Já está bom, não pensa. Está com a melhor, está cheio. Ai, meu amor! Ai, meu amor! Ai, meu amor! Ai, Da, lui țaini, a? Asta e, de nimic e de aia. Hați-vă, hați-vă. Mergi, de nimic pe vlore. X să smui bun. Poți să gezi în buz. Hați. Hați. Se ke galu, do të ne galu dhe po. Ja, mui mo, ose dhe nimic me të Hajde, a dhe lese do galu dhe para. E shola e prekset, ka zion. Jo, e frek. Lëvizë. Dënim për gjithë. Jo, jo, lëvizë. E frek, moj. Jo. Mo, fatmi, mo! Leta lëvizë sa doje. I mora masë të sëradhe. Roj pishon, mo. Mo se prek, për atë zëtë po prek. Jo, se ka prek. A, rëm tam tam më gjithë. Rëm tam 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 tam. A si mai mund për qita mura, kanë kap majet molit. Ajo, mëndira, kaloj. E kanë kap majet molit. Mëndira, të taj, prak, bërbjohës. Jepi. Jo, mëse ajo. Mëse prak, po është zot. Jo, jo, jo. Mëse prak, mëndira. Nane, qështë, veç të bëjnë i provë, njëse vetë, a këshira mëj me dy kome këtë. Hepi. E prek, e ke, e prek. Vazhdoj ishte provë, hec. Hec e provë, aj. Hikni, hikni, hikni. Po është zot. Se prek, mor. Të ma gjanë. Ti kita marrë dhe qelën. Jo, jo. Jo, jo, se jo. Ja. Po kërka ko ma keq, këne jo i do dole. Hidu në mes, ha? Trishtem. E ma hidu trishtim ti si kur do ngordosh. Bravo. Yes. Hidu ati e në mes, ta. Shuj be. Hidu. Asni zon. E uve, e uve! Bravo! Hata rëgjës. Bravo! Je. Ram tam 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 tam. E prajke. Jepi të një vlora rëgjësit. Jo vlora, vlora ka unë për vete. Si, do prej të kaloj provë, vlora për të apitë një. Si do japi të një vlora, ka? Po të gjesim buzë. Jo, jo, si do japi dënim Vlora kote ka mund për ja, të dënë dënim, bro, po të gjesim buzë. Jo, në fitova e unë, Fatmir. Mirë, japi dënim. Puse Fatmir në buzë. E mirë, puse Fatmir të gusha. Po ma ke këta, po ma i po. Po ma i. O, jam albitrë në jashtë jo dënime, zdi pëse më në dënime. Hajde, marë puse, po të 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 Jo, Albios, jo. Pusën faqe. Jo, se na morën me, na bojnë me lofë, Albios, li. He, pusën faqe, drë. Na bojnë me, na bojnë me, me, na bojnë me lofë, Albios. Hajtë se në faqe. Jo, na bojnë me, na bojnë me, mor. Ska me, me, pufe. Drë, e dhe shiko sa i posh dresh, i mbyllë i pusën, se kur ta pufe, fa më mirë i pufe. Jepi. Hajtë, më dhe për skinë, s'ti ka me. Për që do Jepi. Prit, gjese e bëri një, re ka Vlora. Oh, Vlora. Ha, Vlora, s'ka gjës. O, në është po hupi, bre. Qa, s'ka gjës? Se, halo, se... Je. E, pa mu. E preku. E prek, e për zotën. Hupi, bala, po. Po, vërsa zotën, fa. Mira dhe një më albjusit. Ku e prek, e marrë të prek? O, albjus! Shikon, e herë, këtu. Këtu! O, gjës, prek, këtu t'i gjës, prek. E preke. Jo, jo, po, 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 ma s'pjegon pak. Këtu? Po, dhe Vlorën qovë. Tu? O, gëtë. Po, po, gëtë, gëtë, man. O, regji, këshurë në të pullë vlurë në qofë, Albios. Ba, nëmi, ka shefë këtë. Baja kështu, o, Albios, këshurë. Jo, jo, jo. Ama se në qofë së... Hajde, shqipe, boni, teme, no. Naj! E ka hapë gullë, e! E, një së bërë. E, ti kallë. Shë hapë gullë, ha? Po, provun e provokinë. Puthje provokimi. Pak i qunë nëllë, që kjo shumë nëllë. O ti pas në vesh një qëra më ndryshet një ndryshet. Ashtë preku. Merë vrullë mirë. Ashtë dhe një për vlorën. Falja, po shumë nëllë ashtë kjo. Falja, po merë vrullë që këtej, më qa i dhe shë aty të nabës të gangstere. Merë vrullë, moj, merë vrullë. Merë hygjë, moj gjurë. Hygjë, da. Dreq. Merë hygjë, moj dreq. Merë hygjë, moj dreq. Vlora, jo, e kam mund të një dënim. Ja, dhe dënimi, ja.
Ja dhe biosit ajo. O, unë e kom fitu e zoj, unë e jap dënime, kush fitën? E dhe unë kam fitu. Po, unë e kom fitu e para. Ja dhe dënime. Si e para unë e para kjo? O, unë e ty që pse? Kush ishte e para primit? Ja. Sa gënjen ai. Hajde, kush ishte e para Flora? Po dhe atë durë, dhe durë fatë mirët. Ja, ja, po durë, se s'kam pa pa i rumë. Hajde, hajde, jepi Flora, jepi. Po dhe fatë mirën durë. E ka jo, ja, dhe anë biosit një dënim. Më sa më mësë, jo, jo. Ja, ja, po sa du. Po sa papa i rom, së më mpullë. E mi puthen kokë, tre herë. Po shni dhe kekë, puthen bjotë, në bërë, shanë nga të rënivish për mu, zotë në rënë. Po i të betë këne, no. Po më ka të punjes e shatë, a jetë gjyshtori. He, ose puthen bjotë. Gjyshtori pranë në denimet, jepë.